Deri në zgjedhjet lokale të 8 maj 2011, askush nuk ishte dëgjuar për Elvis Roshin. Biznesmeni i ri nga Kavaja realizoi atë që pakush priste, fitoren në bashkinë e Kavajës, qytetin që prej shumë mandatesh nxirrte Sali Berishën deputet. Një muaj larg zgjedhjeve në 1 qershor 2011, emri i tij bëri bujë për shkak të një historie personale. Gruaja Griselda deklaroi se ishte rrëmbyer në një qendër tregtare në Tiranë nga disa persona që e kishin detyruar të abortonte. Kjo alarmoi jo vetëm publikun dhe PS-n, por edhe ndërkombëtarët. Brenda 24 orëve, policia zbardhi të vërtetën e rrëmbimit. Gjithçka kishte qenë një skenari sajuar nga gruaja Elvis Roshit, Griselda Zaimi, nga frika e braktisjes. 2 vjet më vonë, ai u kandidua sërish nga Edi Rama për kryetar të bashkisë Kavajës. Këtë herë u shndrua në shinjestër të kritikave të opozitës për kaluarën e tij, shumë të errët dhe kriminale sipas PD-s. Ai akuzohej si një njeri i dënuar më parë në vende të tjera për trafik droge. Në mars të 2013, Roshi u arrestua nga policia Kavajës në përfundim të takimit Besa Tirana. Pasi ndaj tij pati një kallëzim penal nga trajneri i Tiranës Nevil Dede. Dede akuzonte për dhunë fizike në pushimin e ndeshjes. Pasi qëndroi për disa orë në ambientet e komisariatit të Kavajës, kryebashkiaku u transferua në Tiranë në masa të rrepta sigurie. Gjatë tubimit të qytetarëve që mbështetën Roshin, në dyert e komisariatit nuk mungoi dhuna e policisë. Madje njëri prej tyre humbi jetën. Në 20 maj të 2016, përveç se nga foltorja PD-s në adresë të Roshit, vijnë akuza të tjera. Deputeti Ben Blushi i kërkoi kryeministit Rama të ndërhynte, pasi kryebashkiaku i tij e kishte kërcënuar nëpërmjet SMS-ve.